Allo, vai spa Latina. Ej, baby, Latina, me ty mirë, po Nina. Jo, për shëndetje Shqipe dhe mirë se erdhe te kjo video e re. Mirë se erdhe Shqipe te pjesa tjetër e Dating Simulator. Kjo Shqipe është një loj që me të vërtit më ka një zemër shumë. Jo që ko të bëj me femna Shqipe, se e di ju që me nëni që e kjo adin mas femnave. Ama, kjo Shqipe 4.875 euro i kom bon. Ama, para me ndoni që ku mik, mi bon që të aparët. E, tja rejti zonin. Dhe më thonë Shqipe shumë u ka vyjt për me lujt për mi bo këta porët vetëm pak. Më kini thonë du te garojshda me bo keren e mirë. Okej, okay, që tu ka ka garojshda. Ama o Shqipe vesh pak garojsh djena këtu. Others mesajët. You can have the baby. Ah, boras. Oh, pas kom bo babe, Shqipe, par me ndoni ku. Nuk bon, Shqipe, nga rosh këtu me makinën me ndreq. Amo, sot e kena një lajmë të mirë, Shqipe. Mas i kom bo 4.825, dhe me thonë goti i kena bo, Shqipe, 5.000 euro. Pa du me bli që të shpinë këtu në të e që është Christmas. Okay. Will you look to with the items in the house? Transport. Ho oh. E bleva Shqipe. Vesh pak. O shfar dhumë ka. Ama këta pa du kam i bli Shqipe. Ta po duka mi ble treja. Okej. Me shpak krevetin do të me qunë dhëm teme. E këto banjo. Qa ty krevetin do të me lon. Këta tjerat Shqipe që ta me shit. Zdia pan. Këturën të talon që aty. Këton talon të ikon që tu. Ok. Edhe këtë karikën muj me lon të ikon që tu. Ok. Dhe më thonë Shqipe e bleva shpin në qytet. E vesh pak të këshur jako në i femën sët. Hu. Që kja ka ka e mirë. Ama. Ah yes. E qëtë. A, oh, qysh mërë, po mu i ke dy femna mi... Shqipe, po mu i ke dy femna mi shkru me njerë. Qysh mërë kështu? Okej. Okay. Bye. See the status of the matches person. Okej, okay, food preference. See the food preference of you. Okej. Okay. Po prejsëm dhe i sa të na pranojnë Shqipe këta. Mas i kam pare unë, po shkaj të vishëm. Mirë, tani mujna me ble diçka Shqipe për shpinë tonë, do më thonë me renovu. Osa bej, o, më sa më që kja që... Jo. O. Cila ma ka pranu, vesh pak. You match it. Libido is too low. O, vesh pak, e on gram dokot, pa thot Shqipe vesh me një munosh, jo me dy. Okej, vedem pak. Your match. E unga Shqipe po mdokot. Me as njënën. Libido is too low, you cannot match within. Accept. A pse s'po mbon, e unga. Okej, pe iki. Pse bre, ta bli premium i Shqipe. Për me na dol ma shumë kësi njerës. A, pa duka me prit. Okej, okay, me prit. Vesh pak.
bukin e hunger. Do me thonë, kje që amujna me blej është me shku në shop aty, në shopping. Edhe shipe ti blej do se net shtrejta. A vesh pak që ta durzat. Mja e kbe shipe që ta durzat. Okej, okay. Vetëm pak që ta e kam 400 euro. Vesh pak. Pe blej që ta. Tani që të gjem e donin t'ja iki. Bro. Vesh pak që kjo 100 euro. 750 euro. Shkuan para që be kuu. E ta që mbon shipe gentleman. Ta që mbon që kshirne. Shuni që shumë bo tash. A jënë bo boss. Tash jënë bo shqipe vesh pak. The number of people you are trying to match. Tjetë foto du të me fshin. Du të me bo. Vesh pak që s'pon boj ka këtu mrena. Po duka me dol jasht. Me bo një foto shqipe se tash jënë të duk. Shumë nice. Qështu. Take a photo. Okej, okay, talon që ton profil. Nice. Shpine kena ble. Adhe 1256. Okej, okay. Dhe me thonë mujnave ble senena. Që mërë alok. Alok ta të full. Bro, what? A di shpi kur jenë të full shipe. Okej, për dhe me thonë piktura, tavolina, kë krevet. A, që ta me mujt me blebe, shipe. Se unë e këm blebe që ta i vogël kë. Që unë shukja? Karisma, okej. Vetëm pak. Qa mujna me blebe tjetër, dhe me thonë kësi për më ullë. Okej, dhe me thonë. Qësi Ishala mi qenë të sh... You match it. Okej, okay, you match it. Okej, okay, shipe, pjavlon qështu. Accept për me po. Libido is too low. Your... What? Is too low. You cannot match with it. Vesh pako shipe, po mdo këtu në e kom pranu njonën. Për që tonë së shtu mbo. A ma vesh pak, po zemën, sot të ma qitë ku është. Vesh pak. Unë jam këtu, do me thonë zemën, sot të ma qitë qipe mu. Okej, okay, do me thonë. Nuk e di qipe qa u bon, a ma nështëta du të me shku me flejtë njerë tani. Shkem qa nejt, a këshyri qka ka shqipe se qek nejt si jem konë as njerë. O, një me ku ma arru, po na shpin tash e kina në qytet. O, shqipe tash mujna na me ero me flejt këtu në qytet. Këtu shopping. Që kja s'pedi qka on është closet. S'pedi qa on qa jo. Po më shilë këka. Dhe shpak që kja gruja, më sërtu më prit mëre mu. Po, është pak e tolk. Bro, s'pon ban, pse s'pon ban me full. Shipe nuk pon ban me full, o, sa fort kaka. Pse s'pon, o, s'pon ban me full. Qa, shipe adhe nga shpis që to e kisha qun shpi me një. Atër unë e popi me flejt. Këta ndo të me lonë që tu. Televizorin ta një lonë që atje. Okej, okay. Qashtu. Ishala më le me flejt qive. Okej, okay.
1100 Ty shma 1100 o Paspota ma shumë unë Shqipe vetëm pak A ta shë është koha për Ik për loke Bjam din shqipe qysh Ba shqyshe kam barak unë Nëjse shqipe dorën zemër bjam dinat Për një me i kam barak Bjam dinat i du Ti bjën dini me syntezi E ndi si në shpi ty ka E pa me nëj ka me të qur Ta qur jam ka pranu Loqka, jo Po prejsem shqipe desat na pranën Edhe kur të na pranën, atër une i kom Ka down, to be matched Okej okay. 4, 3, 2, 1 Dashnija jem po vjen Që koka Apo dëm koka kolle, s'pa t'jap Ok, shqipem ka pranum dëm Libito is too low, you cannot Shqipem nuk është Nuk e di që akon bo Ama nuk është un bo me Opa O, ik më se ploko ka se pja Po baj ka me inë që tu Vesh pak Shqipe po mdoko të e kum prejk Ma i rët Mu bo me një voice bashk Këto me thonë Edhe Për që ato s'po mbon dy copa mi bon Bro Ejka Ejka O bjëndim Ku është mërë femë, na? O, shqipe, së njëm të e gjithë femë, në vallohin, së njëm të e gjithë Sa të i po thët e ki bon një match Një match A që që si po du unë, që si fe, që mos a got Që nalu, nalu vesh pak, latina Hey baby, latina Me ty mirë po nina Që e si pëse s'po qesin aplikacion, po pi qesin do ploka bërë nëmë Që si shqipe po du në me qit në aplikacion ata E jo me më qita si ploka më aty Që si po du bro, vesh pak Më ka u gru jam ka u bro Vesh pak, këtu s'pe qatë zemër kërkun Që shmëre your match, po your match pe di pos Këtan jo, këtan jo Këtan jo A, qëtan You will get notification O, shqipe, pasha zotin une që Që tri femna jem t'i bon Match, do me thonë përboj match me ta Edhe që jem të mujt me bosen As këtu s'po ma qëtë që kum Femna As zemra, as që u bon ma kështu me mu Qa o bom e kështu me mu Shqipas emrin sotu ma qit ku on shfemna Para me ndoni sotu ma qitas O me mu kon qa si femna Latina shqipe si qa jo që ke Opa Qe ku ka ka kjo femna që ku mbongne me Marveshje Ishalla më bënd me full Ju me që të check finder Po shqipe nuk i di pse nuk po më bënd me Bro What? Para me ndoni shqipe nuk jam të mujt Nuk jam të mujt me gjit Fem nën që unë e këm bënd dejt Vesh para me ndoni It's no longer Ok ta e ki ta është shqipe për më dohë këtë është në rego se bash aja bjëndina më ka ik bre bre se e pos këm pos shqipe unë është aty të mesoshat për që kja ka e bukur ama shqipe për prejsëm dheri sat qërë të të met da shuria ime ta pos ka bo ftyrën dili ta pos ka Okej, libido is
Shqipen nuk ka vetë të mbon diçka, nuk e di pse. Pasha Zotin nuk ka të mbon diçka, vesh pak. Pasha Zotin Shqipen nuk ka të mbon diçka, nuk e di pse. Nuk kanë shtu mbon Shqipen mo me femna mu taku. El, oh, qyra ja, oh. Oh, oh, që si bes po qesi në aplikacion, oh, oh, abdi fal, be. Këshur një, Shqipe. Këshur një Air Prishtina Airline 2 meter. O, oh, pa do në tablet një krevet. Jo, vështash. Qa po nëzë, jas ki nevoj më nëzë. Bro, nuk është të mbo... Nuk është të mbo në Shqipe mu. Me full me fem në tash. Nuk e di pse, së është të mbo. Settings. Back. Fix, qaj bjerë. Qajbjen Shqipe kjo, if you think you have a note and error, you can reach the bell by clicking the comment button yellow. If you approve the following, I will open. The current job will be sent. If you are doing shipping work, will be the back to boss. Okay. Tak shiri, tasha bonbon Shqipe. Let's pack match. Oh, bro, qka jan me këta. Qka po mdolin këta femnat kësho. Ku. Ku. A po të më shqipe po që. O zoti mal. Ma që si edhe që si kam arh me vloka qërrejla. Që si kam arh me vloka qërrejla. S'po bëjka me ju pati nalt. Për mi skele i shqipe mi ngu të femat pi. Pi nalt. The number of people you trying to match. Amos, pse s'ashtu mbo... Libito, is too low, you cannot match. Too low, amos s'pe kuptoj shqipe pse too low. Për qëfar arsye? Will be each day for a man cost. Bro, po tha çdo dit ka 5 meter, duhet me pagu. Duhet me pagu shipe çdo dit ka 5 meter për beban. Vesh pak e pse ku mo beba, pse s'po muj unë me taku beban. A din ajo fëmija ja mosht. Pse s'po muj me taku shipe. Fuck. Pesk, your match, po. Bro, nuk shipe nuk është të mbon mom me ngus femna. Nuk e di pse, po. E kum, ka, e kum kaluat limitin që on shipe për apedini për femna. Unë e kum shku për mi limiti, ja kum kajt, në unë. A mu i ke edhe mja nalë zonë. O shipe tash e kuptova une. Pse nuk po mbën me bo dej. A i një të po qëtë zemrën këtu pusht. Që është. Dhe me thonë zemrën është. E... A, ta shpe kuptoj. Që kje zemra shqip. A, që më. Ika nëjse pëtë. Ika daily limit. Active the next day. Okej. Që kje zemra shqipe nuk pedi. Vesh pak, mos du të me shku më në spital ose na i kun. Se pak se pa përtaj. Ta shpe... O, nalo. Nalo. Nalo se na shurdove. Ta shpe kuptaj o shipe, vesh pak. Da ma thonë shipe energji kom. I rritur si jam. A ma vesh zemrën për thot e ki qprozne. Qysh ma shprozne, po pse? A një të po shipe. Ta shpe kuptova mu pse s'pëmbën me bo meq.
që kjo zemra këtu pusht du të më kon shqipe me të kuqe. Ama veç pak po zemra mu me të kuqe po që akum bone. Shqipe nuk po kuptoj që akum bone pse po mri kjo zemra mu low. Du të me mush atë zemrën. Zemrën du të me mush, po s'pe kuptaj qysh du të me mush. Ta shë kuptova shqipët e mija peshore. Love, po thët love, adin e ullë ton shumë. Tha shumë qa u bo. Okej. Dëbi me flejt. Besoj se deri nesë shqipe e ka me mu mush. A, apet jo. Apet jo. Vesh pak. Shop. Increase your daily limit. Active the next day. Active the next day. Ta bëjmë fix shqipe vetëm pak. Qështu. O, apet s'po do mu mush. Qysh mërë s'pë do më mush. Vetëm pak shqipe t'i ledzem detojët. Qek të date. You can match via Tinder. By default 3 matches can be made per day. You can increase this number with a boost you can from the final shop. Okay. As you guys may increase, we'll be matched with more different people. Each person have different and okay. If your stats are low, you cannot match. Po thot qipen qofse zemra jote është. It shows your libido. It's case when you spend time in the club. In the club. Po thot qipe limitin e kem rrin. E kem rrin limitin që për me bo date. E për më mush zemra ose me nëzon femën dhët me shku në klub. Në klub, vetëm pa klubi ku ke. Klub, kë ka shqipe. Dhe që pa klubi ku është. A, që. Që shqipe një të po atë njërin. Klubi kë ka, dhe më thonë që shtu du të me shku. Drejt atje. A, mo me kjerë po duka me shku. Vjeta, sa të këshik që ta me kjerë, a bre, në. Kështu që shqipe po shkem të klubi, edhe shqipe pas pak ku të mëri në klub. Okej, shqipe dhe më thonë këna orë të klubi. Ta nalë i këtonë se pëna. Kena orë të klubi, bro. Pale sa unë shtymë, ja shqipe tash në klub me 50 euro. Okej. Ta nali zhjurëmën se më s'ko nëj copyright që shqipe. Bro, what? Back to back. Vesh pak, pa ku ka fe, ajde loq, yes, yes. Kena o cu laka. Kena i në klub shqipe, bro, what? Ku muj... Qeo shqipe, a i një të po? A i një të po që shë të mush zemra pusht? A i një të po, u mush gote që kënë nalt. Më s'ka mërë nëjë sen këtu nalt ekstra. Talk. You will stand back to back and random. Will your obvious again and you will get turn pass for each same answer for the quote. Okay. Will you spend your last day in life with your favorite Calabria? Yes. Okay. Your answer yes. Okay. Shqipe dhe me thonë gjdo përgjigje që e bëjsh si kur ajo njajt. Atere i fitan 50 euro. Would you date someone who is very regular? No. Oh yes. Ah, ju pa. Okay. Do you want your love to risk for you? Normal. Po thota, a me ndon, a ki qef me reziku jetën e doshra për ty ose ti për ton? Normal. In the family of the person you will be with important, yes. Edhe pse paka shumë e kuptova, bro. No. What? No. Would you give up having children of your career?
Would you give up having children? No. Po tha të dërzu. A kemë është ashtu. Po tha të dërzu, është ti. Për me bo fëmi. Does it bother you if your love has gone to the game? Jo. Po tha që i ba të ki nëjë sekundën që ose shkon në doshën e jo të fitness. Që ishë marë yes. Pash. Sa pare i kon fitu. Shqipe po tu të mjallon. Po tu të mjallon zonin se më skona i copyright. Se ju se dini ju se sa i keqen shtë. Që mërë prap i fitova porët. O shqipe ymjën që e paguita i fitova porët prap. O minq. Që ishë më svedjen more burri plak. Më orë në disko mërë ta. A bon me qi... Oh, kuku. O, dil jash ma shpet. A e kuptu të shqipe. A e kuptu të esencen e lojas. Dhe me thonë, kur une nuk muj me bo dating, këtu, du të me ordh të kjo klubi. E, që e këton, se pimoti s'ku mujt me nëzonë. Du të me ordh këtu të klubi, shqipe. Edhe zemra ju të mushët, dhe me thonë, tani me... Me dashuri. Hej, nëmë në... Qëkaj në qita, qëkaj? Okej. Ajde ta shoha na ka pranua jo lo qka, alo ju. Bro, veq më kalzo, pse kjo burri po me rejro shqipe, nuk pe kuptoj. Pse pe ban... Qështu? Nuk pe kuptoj. O, ajde bre. Ajde bre. Ej, qëtan jo. Aj, tik një ketë. Se ketë ka ketë. Shqipe, era e parë, kur ku mi me luj që t'loj, e kini po dhe ju, ma ka qit një femën, puh, ekstrem shumë të fort. Amo tash nuk e di, nuk kosh të qit femënat mira, eq. Nuk e di që ka ko kjo loja. Amo sot të na qit shqipe femënat mira, eq. O, ta pëshurëshe. O, zagor. O, zagor. A zagor je që pa morë shirë. Ty ka mirë me qunë më. O, ka dalë se. O, këta o mirë. Këta o shqipa o mirë me qunë luftë. Se kjo o bombë. Edhe. Edhe mund me kërësit. Kur ti vjen e kush nga dhe. Bum. E nga e nga e ketë. Ku. Alo, shqipa. Nuk në ka pranu. 3, 2, 1. A që ishë mërë së pëmë pranën? Po pëse mërë së pëmë pranën? Qëka i këmë bonë, ne? Qëka i këmë bonë që së pëmë pranën? Alder? O, nonë, o, mas me rrirë, mo, o, ti. Ti a ke dollë me nëzonë femë në anli, pra që po me rrirë. Si sa gërë. Që jore keqë. Okej, shqipe, këm ka përcy, dhe më thonë, limitin për që dit, shkoj të laun, shkoj të bëj një dush, shqipe, para se me donë me qatë femnën, se pale shvarira të mordhë. O, kuke. O, jasë, më prandaj ma më funë. Vesh pak të laun, ase për dalë me femnën. Okej, accept. E, ta shë mirë. How is your day going? It's going well. I am pleased to hear that. How is your day going? Qika është ku dita jote? E shalon është e bukur shqipe 38 vjet. Are you available today? I'm not. Po tha ta e në dispozicion sa të qysh me dispozicion. Let's meet. Okej. Okej, 300 metrë kaka. O, nuk e ti shqipa a me shku me kërë. A me shku në komë, larë kaka, 300 metrë. Vesh pa, ku unë vdash nija. U, kaka larë, pa duke a me shku me makinë, qipe. Pa duke, vesh pa këtë janë orizonin, se pa të qërdon, qipe, ku pa ujtë në kërë aty. A di fa zhjur me po banë. Gluk, po të qonë veshët.
Po, ma shpejt se ki me dal me femën, dhe ze këtë kertë lot. Ma shpejt, në unën. Shqipe me qëllim ja ku më nëllë zonin, se a din sa po njët. Shumë po njët kjo makina këtu. Vesh pak, po s'ke mërë që aty pusht. Në livad dhe ty. Jo. Dhe dhe 100 meter. Oke. Ta është jam zovë, shqipe, ta është kur... A, bash, bash të baushtelik. Jo. Ska ka këtu. Ouuu, mas, pa mdoko që kjetë... është pak të janë shajtë zonin, që kemë fillim që e kumë njëftu. E je bre, në më që kjo... Pa nalë, më, se më shurdove, më. Që këtu, që mërë kumë ka prunë. Sa, sa e buku ka, ka, a më lushkë. Kete din që unë i kamera kazin në ta sen, ashtu që pa i pak me lujt. Oh. Pa i pak me lujt tani... Ajt, play. Higher. Upa. Upa. Play, okej, okay. Oh, higher. Fitova më do këta. Okej, okay, 98 euro, palu me 113. Që sjeri po dhëmë shqipe e kom kartën me të vogën. Yes, apet fitova. GG, 200 euro. Ma mirë pa dalë se ato më prejtë femna. Hey baby, a më falë se kesh dhe i mrena që aty se marakli jëm. Aj. Wow, good day, serve you. Oh, thank you. O, sa bukur ka ka shqipe, po shas zotin. What do you want to go? Ku po ki qef me shkupi, tham. Let's go to the restaurant, have something to eat. Let's go then. Ajde, baby. O, ku ta shqet, ta shfa kjarë, kam... No. Po, une shqipe ja bëj shumë let. Qe, qështu? Ta një edhe kja ta shvjen me mu. Ajde, lësh këtu. Artis, që në mërë shqipe që shëtoj, që e një të e po? Si bës? Ta unë kësha zemrën. Restaurant t'i ke që a nej për mas. Isha Allah s'del në i femën tjetër se do t'me këshyrë. O, se plako ka se për. Që shko vishë, o, ingja se s'po t'gjen morë, s'po t'gjen. Që shqipe, a një të e vrejt? Kjo, ik me që po t'... A një të vrejtë të shqipe, kur pekëshyri unë për mas. E... Restoranti ku shkaj mërë vetëm pak. Kur pekëshyri shqipe unë për mas, po e si normal. Kur pekëthej unë e kryt, po vrapon. A, që e restoranti ku koka. Ajde loqë këse, ta kom rezervu vendin, matë mirë për ty. Gjus në pëdogi këtu. Call the water. Ajde, Snoopy. Welcome. Let's other you are okay. Vesh pak, oh se kom pyt. Se kom pyt shqipe qa kom marak. Vesh pak që ta shenjat nuk pe di. A pa ma që si dy copa, nuk e di a i kom marak. Sa bukur ka ka pasha zotin shqipe. Did you like my own? I don't like it much, but it's okay. Pa t'ja qëtë zonin ma shumë, qështu. Did you like the car? I see you like my car. Pe pyti jam pëlqen makina. Do you have a car? Pa tha ta ki. We never got in the car. My mind went as well for a moment. I have a car but I left it elsewhere. Po tha të shqipe unë nuk posh. Nuk posh e ki makin po tha. A unë në fakt s'ku mor me makin se more. Well, let's go to the bar of a drink. Ja. Ta
Ta pyti këtan që ka pëtë. So I don't know. Well, we go home now. A për shkem shpi. I want to do some shopping. No problem for you, right? Ta pyti shpi a kome bon shopping shumë. Let's go for a bar, I want to go. Pi thom shipe për du më shku të shpija. Let's go to the bar to have a drink. Pej. Ajde. Veç pak ku kena më shku tash në bar, ha? Bari jon shipe të shpija jem atje. Dhe më thonë është bari është okej, okay, ajde lëshk. Ajde se e bon e punën qysh vesh me ytë në kjerë temin aty. Vesh me po kjerë në temin, në mund. Se s'ka këti për ajde se ku qenë shpit kalëzaj unë ty. Si be, ma bon një lal, ama qyshtu e ka loja vetë. S'kom qa me bon unë qofse del në skin e pa lakmushmet. Se vetë më kini thonë vazhdoj e këtë loj. Kam qaj ju bëj, vesh pak ku kebe bërë. A, drejt. Qo bo mërë. Oj, loshën falë se pa ivi. Kënë kësy pikirën. A, drejt. Drejt. Adhe pak. Shqipe drejt më kalëzu që sërë makines nuk po kom qef mi gro hiq. A më bash hiq. Se po bën zhurm shumë. Në lovë. Vesh pak e myta. Ajde loshk. Ajde këtu. Ajde këtu. Pi. Qa pëtën me pi? It doesn't matter. Pa thot qipe si menu 75 edhe 75 bëjnë që 150 euro. Unë si kam 150 euro. Pipim 2 vodka për mu këshu mu bo punga nice. Do you like animals? Pi thom shipa i pëlqesh kofshot. I love a lot. What about you? I love you more I love you more. I love you more than my life. I'm glad we think the same. I'm happy too. what is your occupation? Occupation? Vesh pak, occupation? I am my own boss. I work in where I don't want. Ti thom shipe unë jam boss. In which field do you work? It change. Ajde, rents, ajde. What is your goal? I hope you are working too. Unë shpesaj se e të punu, shipe. Pi thom. I'm a student, I'm not working. Where you... Qysh... Qysh e të e bon, pi thom këton. Se mi thom ku pi merë porë, të që ka pot... Ok. Qka po të intereson, thot ty ku pi marrë parë, thot. Pi thak shqipa pa shkem të shpija. I want to do some... Ai... A, ba shqipa pa lip shopping. S'kam pare, oj lut. Pa du me shku në shpi se si... s'kam pare. I want to go home. It will be great, I'm so tired. Opa! Ajde shipe, po shkem të shpija. Vesh pak. Po shkem të shpija. Qeshtu... vesh pak! A muj me që une... Shipe, vesh pak, vesh pak. Une muj... O, s'kam pare, bro. E kisham qu shipe të shpija.
Pa i yp këti kjerët ta momit se po, shumë po më nervozon. Po kena shpinë se kena shumë lark. Go to the home. Që tash tash pe qenë shpinë në këto. Ajna të shku mirë, okej okay. Pe qenë shpinë shi. Kjo shumë shi beja me furt. A pot i shopping pa da boss ja, shumë. Ne 32 erë në bonk. Kjo pa lip shopping. Shopping pa du. Qa ki me shku shopping. Pa shopping i ti, shopping. Po, pa lesa o tem kish i be. Pa lesa o të thon. Spa di kam i grohas makinja s'ki qyre. E adhëm të shpija, bë në gotë ish i be për s'ki biti dop, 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 yes. Edhe nini e mirë. Se për një men background do shqipe një muzik, s'ki biti dop dop, që thot. Ajde loshk, ti më shjeli dyr, se për ina i kush për nashe. Oh. Ajde këtu, e s'te shpija. Ku ta shekre veti një. Oh, që mërë. Tu ngojt. Të foli me këtë loshkën, vesh pak. It's a cool house, let's continue. Pa thot ton shumë shpi e mirë. Ajde po vazhdem. Your bed is beautiful. Beautiful. Normal, pa thot kreveti. I'm not a bad. Oh, mos. Oh, scum. Give up. Nije që be, skipi dop, nije. Si, si, skip, skipi dip, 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 dop. Oh. O, ma shpet, mërse skiku. Ma shpet, ma shpet, ma shpet. Ah, pështova. Juhu. Ku shkaj mërë femna? Shqipe, pasha zotin, une e di se kjo luja në shtohon është plus 8 met. Amo, po më pëlqen, se edhe pse po jonë do skina, nuk piqet. Apo kuptoni, vetëm kështu si kur luja së fëmijëve, nuk piqet. Jo duni me kuptu se, a e pot farë, se jam lo, a e pot shqipe në background farë muzikë, skipi di dop, dop, yes, yes. Dhe me thonë që është për fëmi. Vesh pak më shkër. Dhe bi me flajtu nëse... Dhe me flajtu nëse... Jam... Oh, tash fëmija i dytë më lindë. Bro. Fëmija i dytë më lindë. Vesh pak. Mesajët. Wow, tash fëmija i dytë. Fëmija i dytë shqipe. Bro. Fëmija i dytë tash kur të më lindë. You have had a baby. $15 will be charged each day for me. Po thot qipe çdo dit ka $15 kena me t'i ek për fëmin ton. Se tu ka konjt aty me bon fëmin, ta shëruje. Ta shëruje, ta këshyve ma konaj. Që kja ju, ju, që ta e patëm. Ja na edhi vitiri, sa jam i gëzuar. A dhejmë se pëthëm vitiri shqipe, se shune që shi ka kombinu, shu kuq, zi, brellin këtu, këtë senën, balon, pëmenej, këto të kuqe, ja, s'pak. Edhe, $17 në kanë mit, kështu që shqipe, po kom qef me nol video në këtu, mas pori, ju kërkoj shumë foljen që fse kjo luja i kodë skina që ju nuk dëni mi poshive. Amo, fokti është për të mirë që nuk piqet që shpo me ndëni ju. Se i kom po dokumentim këni thonë e ndis kjo luja është plus 8 met. Amo prap jema i miri. O shive, unë ikë mërë zapotapë. Unë e përdi që kjo luja piko do skena, ama që shtu onë shtu shqipe kjo luja. Dating simulator i bjen që ki me posë me femna, ki me shku të shpia, adin mu njëftu, këtu shpo thot ki me shqit domote ose patote. Kështu që shqipe, bëma një alala dhe njerë,
Nashta janë do skina, ama mirë që nuk piqet. Për shembull ndaj një cullak ose ndaj sa nuk po qet. Që kjo mirë. Kështu që shipe që kjo ka qenë videoja ose pjesa e Dating Simulator për sot. Qofse dëni me po edhe pjesën tjetër shipe, mos harroni like, subscribe, kallë në zilën, zotë ju rujt kejtve, respekt edhe dashni, kallë në zilën, mos ju i kas një video, ja o zemrën unë, edhe Coca-Cola për ju përshëndet, edhe shijem videot tjera.